Leka Zogu, pretendenti për fronin mbretëror të Shqipërisë, do të rikthehet në Tiranë në pranverë, pavarësisht nga problemet e ende të hapura me drejtësinë shqiptare. Lajmin e kanë konfirmuar legalistët, të cilët kanë lexuar edhe një mesazh të Lekës për popullin shqiptar me rastin e festës kombëtare. Legalistët u shprehen kundër pranisë së ushtarëve grekë në Shqipëri. Për rikthimin e Leka Zogut, legalistët shpresojnë në ndryshimet e reja politike dhe në fitoren e George Bushit.